John McCain, kandidati presidenciale amerikan dhe kryetari i Komisionit të Senatit për shërbimet armatosura, në vijim të turit të tij ballkanik do të vizitojë Shqipërinë ditën e premte. Një fakt i tillë bëhet i ditur për Vision Plus nga burimet diplomatike që konfirmojnë se në agendën e senatorit përfshihen një sër takimesh me presidentin Bujar Nishani, kryeministrin Edi Rama, kryetarin e parlamentit Ilir Meta, kreu në opozitës Lulzim Basha, ministrin e jashtëm Ditmir Bushati, si dhe ministrin e mbrojtjes Mimi Kodheli. McCain vjen në Tiranë për të diskutuar në lidhje me bashkëpunimin dhe rolin e Shqipërisë për çështjet e sigurisë dhe luftën globale kundër terrorizmit e ekstremizmit, si dhe partneritetin me Shtetet e Bashkuara. Por vizita e zotit McCain vjen në kohën kur vendi është kushtuar nga kriza politike për shkak të bojkotit të opozitës dhe për këtë arsye pritet që ai t'u jap palëve mesazhe për dialog. Kreu i Komisionit për Shërbimet e Armatosura ishte të hënën në Beograd, u takua me presidentin e zgjedhur Vučić, me të cilin diskutoi për marrëdhënie dyfalëshe. Dalesat e radhës janë Maqedonia, Kosova dhe Mali i Zi. John McCain vlerësohet si një nga senatorët me më shumë peshë, jo vetëm në radhët e republikanëve, por edhe në qarqet politike në Washington. Vizita e tij në Ballkan në këtë moment është një tjetër dëshmi e vëmendjes dhe shqetësimit amerikan përballë rrezikut të rritjes së ndikimit rus në rajonin tonë.